Vitet e femiris nuk ishin as pak të leta për zonjën shëmsie. Jeta e Cecilës u vështirësua edhe më shumë pas vdekjes së babait. E nëna ishte ajo që i shkulloi e vetme fëmijët me shumë sakrifica, duke bërë kështu që vajzat e saj binjake të jenë dy nga mësimdhënset më të dalluara. Kur jemi kënë klasën e tretë, babën në kanë vysën në burgën e Gjilanit. Gjatë torturave që ka pasë në burgën famë keqë, për 5 ditë në kanë plotë vdekun. E baba im në kalonë 6 fëmijë. Nona e me në të moshë që ka posë 35 vjetë. Kam jetë me 6 fëmijë. Me gjithë se baba im në kënë personi ma i njoftën, ma i zgju, edhe ma i pasurin në të fshatë. E fati keqë, nona në teme zunë imi rritje time. I kumë pasë 2 vlazën për para, ata sunë ka kërë i forë shkollës. Nona e me sakrifikoj shumë. Ka sakrifiku shumë që edhe fshatin e kemi lonë, e kemi lonë shpini, mi shku me banesë në Gjilan, jemi i në shkollë normale. 5 vjetë e kemi kry shkollë normale, qofë se më besoni, me dy parë roba, 5 vjetë kemi jetu, kemi i bajtë. Me ka një fundë, me ka një bluzë të kuqe, se s'kemi pasë. Se nëna e me një pension të vogël, s'ka mujtë me arritën, me na i plëcu dëshinë në ku me ditë sahë. Veç se, që s'ka pasë, por ne këna ndëgjunanë, shkumë rrugës mirë, e krytëm shkollën normalë, banëm susët mira, banëm, edhe shkumë për herë të parë, këna punu, në ka punu fati në Radivajsë, më një fshatë vitijës, aty këna punu platë 4 vite, kur atë knashti nuk me marru. Me motërën, binake, s'kemi dishtë me shfrizu kur në, se mu paskonë si sot njona një provim, tjetëra një provim, edhe si shmi lodhë heqë. Po nga s'kemi gudzu dhe mi, ka nga kena konë frikacake, ka të ndohar, ka se mu konë si sot, s'ka problem. E punu me një fshatë, s'pe përvejnë dhe jemë një një gjatë i fshatë, përzohëm tash ma. Edhe qaqërari i keqë, pjorës partë mëngjezit, pjorës tretë mëngjezit, u deshke me pritë, o në 5 mas dite. Ku me nejti kështë 8 orë pa punë, kejtë qezi, që ku pas qezi në Radivaj se ku më pënu. Kejtë qezi në Radivaj, se po pa uza shumë. E atërë, shka bojna, hajde qaj që ti kjerë mas dite, në ta bojna e pje paradite së daj. Që aty e kena shfrizu një kohë shumë, kur se di sa o kurë, kur se ka ndit asë në zanët, asë kolegët. Se mësës janë shëmësim, mësës janë fikri, punë e më një qaj që ka pas orari, që ka interesu në zanët, që na i na vesh njajtë, për më vesh i na vesh njajtë kejtë. Kuna ka përshkru dikush, oh që, fëkte njëjta, bluza njëjtë, këpusta njëjta, pipërmasi, kur në shifshi. Kur në këshë gjipi për pari, që, pikpuca, për pari që në ka për dikush, në kontrole ki pikpuca, a për mbrapa, për flokve. Në flokët i kena pas, dajmë shumë kena bajt, veç kërë në konë tria njona kena pas këthimin këto, njona në këton. Një profesor dhe ke për ju dalej se njona keni flokë në ton, njona në këton, adi. Në theke, për profesorat s'kimi dashtë, se i kishmi mashtrua ma, s'kimi dashtë me shfrizuhu, to jo, valla. Kemi punu bashkë, qezin e kena punu bashkë, një postave kena punu bashkë. Një una kemi punu një një rrëth, një tragedë se kena pasë për para shumë punime. E që ta përdu mu një të reguhën se është fatë dhe është realitet. Krejt qezin që kena punu, kena punu njëjtë. Se s'kena di që po përno, po domina. E po njena, kur s'kena thonë që kjo është e jemja, ja kjo është e jutja. Vis njena kena pas kombe shumë të rondë, njena shumë të letë. E nona jemë, thash për më bjerë mëndë fjallë e nona së teme. Dhe ke zotë i shala ju një manë, thash të ke njona keni kombe shumë të rondë, njona shumë të letë. E fati që a i rondë më ratë të unë edhe vërtet nukë. Vazhëm vë radivajt 4 vjetë, një vjetë këmë punë në Dëbërçan, u martova, u fejova me babën e këtë në fëmive, a i shkoj u shtarë, në një vjetë në ajta e feju, me punova në Dëbërçan. E tash motre, na, si motra binake, nuk vendosëm mundo, se zdojshme u martu bashkë. Pse, te këtë eri vetë që na pru një zotë i mëna, se smushme me gjithë, na që shishme vetë. E gjë është një të vla matë voglë, ja matë madhë, janë i djartë migjës, një djartë migjës është doanë për doanë, po doanë me njerë, vështë në ka varë për të lumizot, a e mu doanë. Edhe u doanë, unë u martëva për para.
Më të rajmë dhe 4 vjetër asë vartu në smirë, i hupi fati diqysht. Të në apete burem, u bo mësit edhe apete, u bo shumë mirë, u bo. Donë se ishte rritur pa baba, një fati tili ndosje edhe fëmijet të saj. Me 8 të torë, unë isë për me shkulli në Bugari, ka pasë aksidente dhe omitë, në vend. Unë i kun pasën 45 vjetë, a i ka pasë 46 vjetë, djali ma i ka pasë 16 vjetë, këj vogli ka pasë 13 vjetë. Në qatë kohë që në Vdeqburri ka shumë keqë, 97-ën, pi 90 dhe i 99-ën kena punu pa pare në redeli. Ju se dini se ju se keni mëri qatë gjeneratë. Ka qenë për mu një jetë shumë e fështirë. Po, unë repete me punu, këmë punu, kurës që më nalën, edhe pëse më ka Vdeqburri, këmë punu aktivitetën punëdore, ja këmë një mu pak vetit. Se me parrogë, me mbajt një familje o shumë fështirë. Sfidën më të madhe ku pas shërriti fëmijën edhe krejt kanë thonën, se kur dhe kukë më ka Vdeqburri, isha në desnesë, a me legu në sjeto e asë ditë, unë kurës këmë ujtë me thonë ashtë. Ku dhe në hellë, la zotë, isha në jepë shnetë, të rriti fëmijën, shmilon fëmijën e pa babë, ata ka rmetë pa babë, edhe perdonë me metë, unë kurës që këmë dhe vetit, isha në desë. Allah, edhe më kone shnosh, edhe shnosh që. I këmë dhe vetit kura jo, a fëmijën shumë, sëri këmë kënash sa duhet, se së këmë pasë. Kura arë dita bajramës, së këmë ujtë me gëzu, së që më kanë gëzu krejtë. Që ti djemë të menu, se të mija, si të quenë komplet i vesh i fëmijën për bajramë. Unë e kurë se së këmë pasë, ose a këmë një blenjë njëri një par qrapa, ose njëri të nojë diqka, së më kanë lip djemë të jënë pak ma, më kanë kuptu. E sot një unit me i blek, ta mos me i blek të trevet, jo vë qëta të metë, po të krejtë është. E unë e që atë këmë vujtë e shumë. U bo 2000, u bo fillun pak me ardhën paratë, adi roga pak, jo dhe të ardhën atë jo sindikatë, adi shka për mu, ose për fëmi s'ka pasë. Shtesë fëminore s'kena pasë, po për mu. Drejtë me ta thonë, ta shë dhe familje, këmë pasë vjerërin, shë më ka një mu vjerërit, të ke për dru, për bëkë në mësë hekë. Unë avesh dru me hongërë dhe bëkë me hongërë dhe dru me djegë. Ajë të shpia për ka shumë, po unë ja këmë po hajrin edhe punës dorës. Shë akumë punu aktivitet, edhe këmë pasë një butik, një temën që mi ka shitën, pa kur farfitime, avesh në humbje, ku punu, gjithë shka këmë punu. Me shumë mund e vështërsi, por nuk mujta me shkollu me fakultet. Fakulteti fëmijën nuk e din ku ashtë. S'kum pas mundësi, s'ka pas fakultet në Gjilanë, së kur sot që kemi në Gjilanin, se sot ja kësha dho një bilet, këthyse, një bilet mujore, ishin arë shpit vetë. Unë në Prishtinë s'kum pas. Edhe djegën matë ma dhe kom ato që s'kum mujtë me shkollu fëmijën në korë. Momente gjatë gjithë këtyre viteve në arsimi kujton me shumë nostalgji, e që punën më të vështirë thot se e kishte me fëmijët që ishim pa prindër. Në shkollë, mas shumë ti, këmë vujtën që këmë pas jetim. Të vetë me gjeneratë fundi që këmë lonë, që këmë kry pension, i këmë pas të knaqëm atë fëmi. Që këmë pas dashnien matë ma dhe këmë pas për jetima. Edhe mësimin që këmë pasën me kry dy njëherë me vëzhvilluat orë mësimore, shumë njëherë ju më prekë, ju më të mirë që shmija filluën, sa ato e kom pa babë, ose ato e kom pa nonë. Njëherë ju më shkuet këmë përgdhejlë, ato e këmë, ja këmë hu pak, atë me se ke pasë qare, pa spjegu ti qatë mësim, ama e këmë pasë shumë vështërsi me pasë fëmijin jetim. E këmë pasë një nëzansë jetim, nona i ka dhejkë, babën e kishë pasë i smutë, u rritë e daja. E këshurë që edhe ato e këmë dashtën, shumë e këmë dashtën, shumë e këmë sjellë. Unë e tesha të fëmijëve të mesha, më kam edhe plus atë mësuse tjera që i kanë pasë fëmijën e vetë, jo kështu, i kanë marë robat, i kanë paluën, mësuse jepë filanit. Unë e kur atesh atë jetimin se këmë dhonë para kreve. Kur i më dalë, ja këmë dhonë, jashtë ja këmë shtinë qantë, se këmë, mos të prekët, prekëtë në mëse, me nëzansa, o shumë shtinë me punu. Me nëzansa, i më kënaqë 45 vjetë këmë punu, kur së më i mjarë.